apostulli i ditës. Paqë i hire, paqë nga Perëndia, Ati dhe nga Zoti ynë Isu Krisht, që dha veten e tij për mëkatet tona, për të na shpëtuar nga kjo kohë e mbrapsh sipas vullnetit të Perëndis, Atit ton, i cili pas së lavdin në shekujt e shekujve. Amin. Çuditem që kaluat kaq shpejt nga ai që u thiri ju me antë të hirit të Krishtit në një ngjill tjetër, i cili nuk është tjetër, por ka disa njerëz që ju turbullojnë dhe që duan të ushtrojnë ngjillin e Krishtit. Por, edhe si kur ne, ose një ëngjë dhe qeli ju predikon të një ungjith të ndryshëm nga i që ju kemi predikuar që ofti malkuar. Ashtu si që thamë më përpara, po e them për sëri, në që ofë se dikush ju predikon një ungjith tjetër nga i që keni marë që ofti malkuar. Sepse unë tani valë kërkoj të fitoj miratimin e njerëzve apo të përëndis, apo kërkoj t'ju përqe njerëzve, sepse po të kërkoj atë ju përqeja njëzve, nuk do t'isha shërbëtori i krishtit komenti i apostullit. Të nderuar dëgjues të radios ngjalla dhe miq të unj ditë sot lexojmë nga letra e apostull Pavli dreituar Galatasve. Vargu 3 thot: Paçi i re paçi nga Perëndia, Ati dhe nga Zoti ynë Isu Krisht. Në ditët e apostull Pavlit hir ka qenë një përshëndetje e zakonshme, por apostull Pavli i shton fjalët nga Perëndia, Ati dhe nga Zoti ynë Isu Krisht. Pavli e shndron këtë përshëndetje një deklaratë tepër të fuqishme. Fjala i do thot dhuratë e Perëndis, por Dhurat e Perëndis nuk është thjesht një dhuratë e veçantë që jepet njeriu, por është vetë shpëtimi që jepet njeriu. Dhe kjo realizohet nga Perëndia me anë të Jezus Krishtit dhe të Shpirtit Shenjtë. Apostuli Pavli këtë e ka trajtuar dhe në letrën drejtuar Efesianëve. Ju në faktot jeni shpëtuar me anë të hirit nëpërmjet besimit dhe kjo nuk vjen nga ju, por është dhurat nga Perëndia. Dhe përsëri në vargun 3 na thotë Paqe nga Perëndia. Pra, ndërsa hiri është shkaku i shpëtimit, paqe nga Perëndia është pasojë e tij. Paqja ishte një përshëndetje e zakonshme të asaj kohe, pra Shalom, dhe apostoli thotë që paqja vjen nga Perëndia. Përsëri në letrën drejtuar Romakëve, ai e ka trajtuar këtë çështje duke thënë: Krishti ka bërë paqe me anë të të kryqit të tij. Kështu, të shpajsuar pra me antë besimit, kemi paqe me Perëndinë nëpërmjet Isu Krishtit, Zotit ton. Por, letë vazhdojmë dhe të flasin dhe për vargun 4, që edha vetën e ti për mëkatet tona për të nashpotuar nga kjo ko e mbrapsh si pas vëndet i përëndis ati tonë. Që edha vetën e ti për mëkatet tona. Krishti që predikoj Aposu Pavli ishte gjithashtu dhe Krishti i kryqëzuar. A i u shkrojti Korintasve e vendosa që të mos di gjë tjetër në ju veç i Isu Krishtit dhe atë të kryzuar. Apo su Pavli nuk e më onte që Krishti u kryzua dhe të flasësh për kryzim në atë kodë do thot të dënoesh si njeri i fundit i shoqëris. Por, Krishti nuk vetëm u kryzua, por dhe unë gjallë me lavdi. Insistimi ti nuk është një gjë sentimentale, por është të thelbi unë gjithit të vërtet. Që Krishti edha vetëm për mëkatet tona, kjo është shumë e rëndësishme. Po tjetë se Krishti ka vdeku për mëkate tona, atyre, atyre mëkateve nuk do t'i bëjmë një shtes tjetër, ose një sakrifis tjetër. Sepse në letrë drejtuar e brejnve a i thotë, me një ofert të vetme, a i bëjt të përsosur për gjithë një ata që shëntrojnë. Pra, sakrifica e Krishti në kryq, shfuqizon të gjitha sakrificat e kafshve që bëshim për para Krishtit, por dhe ato që fatkesish vazhdojnë të bëhen dhe në bas krishtit që nuk kanë asnjë vlerë, por për kundrazi e ofendojnë gjakun e qingjit përëndis që shluen mëkatet e botës. Vdekja dhe rengjaleja krishtit përbëjnë më shumë se sa thjesht shluen e mëkatetve. Ato shpengojnë të zgjedhurit e ti nga gjëndja tyre e humbur që kishin përpërpara. Në ditët e Pavlit, një sklav që nuk ishe të drejta, dhe ishte plotësisht i robruar ndaj zotrisë të ti, mund të afiton të lirin në qovë se dikush pagon të për atë. Pra ndaj edhe krishti, pagoj me gjakun e ti për të shpenguar më kate tona. Apo Petro thot për këtë gjë, jo me antë gjera që prishen si argjëndi dhe ari jemi shpenguar, por me antë gjakut të qmuar të krishtit. Përsëri në vargun 4 na thuhet si pas vullnetit perëndis atit ton. Pra, flia e Krishtit në kryq nuk ishte thjesht nga fuqia njerëzore, por ajo ishte një flim vullnetar, sipas vullnetit perëndis atit ton. Shikoj që apostull Pavli e shikon perëndin jo thjesht si një krijus zotërus, por si atin ton dhe kjo u bë mundur nëpërmjet Isu Krishtit, i cili na bashkoi me veten e vet dhe na tregoi bita adaptuar të atit duke na dhënë shpirtin e shenjtë, shpirtin e atit, shpirtin e birit i cili që ndronë brandanesh dhe thëret aba o atë. Këtë që është një përsëri aposu Pavli e trajton dhe në letrën drejtuar e fesjave, ku në thotë, në të pra në krishtin, edhe kemi qenë zgjedhur për një trajgjimi, duke qenë të paracaktuar si pas vendimit të ati që vepronët të gjitha si pas këshilës dhe vundhetit të ti dhe këtu bëjt fjalë për përëndin atë. Por le të vazhdojmë të lexojmë në vargun e 5 ku na thuhet, i cili pas lavdin në shekujt të shekujve, amin. Qëllimi përfundimtar i ungjillit që predikonte apostulli Pavli ishte lavdia perëndis. Pra, i cili pas lavdin në shekujt të shekujve, amin. I gjithë procesi i shpengimit që Perëndia atë bëri me anë të birit të tij, Krishtit, ka vetëm një synim për njerëzit, lavdërimin e Perëndis në një loksologji të pambaruar. Këtë aposu Pavli e ka trajtuar dhe në letrën drejtuar e fesianve. Kemi qenë zgjedhur për një trajgimi, që ne për të për lëvdim të lavdisë ti, ne që shpresojnë që shumë parë në krishtin. Përëndia nuk është se ka nevoj për lavdin e njerëzve, as dhe të ëngjive, por a je pranung të lavdi si një shprej mirë njoje të kryesës për shpëtimin që ata morën nga kryusit tyre. Të dhe këtu flasim për ne njerëzit. Dhe kjo është arsua që në librin e zbulesës në thuet, bjenë përmbys për para ti qërim bifron dhe adhurojnë atë, dhe i hedhin kurorat e tyre për para fronit, duke thënë, ti i denjë o Zotë të marrësh lavdin, nderimin dhe fuqin, sepse ti i kryove të gjitha gjërat dhe në përmjet vullnetit tënë egzistrojnë dhe u kryuat. Vajdojme dhe letëzojmë për sëri dhe në vargun 6, 7, 8, 9, ku në thuet që ditëm që kaluan ka qëpet nga i që ju thiri ju me anë të hiri të kryshtin në një unë gjithë tjetër, i cili nuk është tjetër, por ka disa njerës që ju turbulojnë dhe që duan të ashtëmrojnë unë gjithin e kryshtin. Pra, Apostu Pavli është tashmë i shqetsuar se Galatasit rezikonin të kalonin një unë gjithë tjetër, dhe këtu nga flitet për disa mësimet gabura ose herezi që ishin futur të Galatasit, dhe aqë më tepër, ata kërkonin të japin një ungjill tjetër, por apostulli thotë që ungjilli nuk është tjetër, por interpretimi i ungjillit mund të sjellë në shtrembërime dhe gabime. Dhe në vargun 8 thotë, por dhe sikur ne ose një angjëll i qëllit ju predikon një ungjit të ndryshëm nga i që kemë predikuar qofti malkuar dhe vazhdon e përforcon në vargun 9, Ashtu siç e tham, më përpara po e them përsëri, nëse dikush ju predikon një ngjyrë tjetër nga ai që keni marr qoftë i mallkuar. Tashmë apostull Pavli shumë i zemëruar dhe uh, flet me disa shprehje që nuk janë tipike për atë, por situata ishte shumë e vështirë dhe apostull Pavli është i drejtë për drejt. Ai i ndan gjërat dhe nuk lëmë me, me dyshje. Nuk ka ungjill tjetër nga ai që ka predikuar apostull Pavli. Dhe nuk është ungjilli i apostull Pavlit, është ungjilli i Krishtit. Dhe në qoftë dhe ai, pra, mund të lajthisë dhe thotë një ungjill tjetër, ose një nga apostujt, por dhe një ëngjël nga qielli, thotë një ungjill tjetër, qoftë i mallkuar anatema, pra i ndar, i përjashtuar nga bekimet e Perëndisë. Prandaj uh, duhet kemi kujdes sepse ajo që ndodhi në kohën e Galatasve do të fatkesisht dhe në kohën e sotme dhe Zoti ka parlemruar se do vinë shumë profetërem, dhe këta profetërem qarë bëjnë? Marin shkrymin e shendë në dorë, por interpretimi tyre është i gabuar ose i perifrazuar, pra vetëm me disa fraza, dhe duke shfryzuar pa diturin e njezë ose të krishterve, më mirë themi, i turbulojnë mundjet e tyre dhe ngullin të kata frumën e rezistë, sepse këta nuk janë vetëm, po janë mashtruës të mashtruar dhe mbrapa të tyre që ndronë djali me energjinë e ti mashtruëse, pra ndaj me këta njërës duhet kemi kujdes dhe etrit e kiri në thonë që nuk duhet kemi as komunikim, as dorë të të mos ja ebni, pra mos keni një mardhënje të ngusht, sepse rezikojmë që të bjem pre e këti mashtrimi. Ashtu si kishin rezikuar edhe galatasit nga këta mashtruës të mashtruar pra ka judej, të cilët i thoni galatasve që të shpëtoni, duhet të praktikoni ë veprat e ligjit. Ne kemi parë më përpara se qëllimi i vetëm i ungjillit, siç thotë apostull Pavli, është lavdërimi i Perëndis. Atëherë cili është efekti i çdo shmangje ose shtrëmbërimi i ungjillit? Sigurisht që i vjen lavdim Perëndis. Zvoglon hirën e Krishtit. Në vlerëson të gjithë veprën shpëtimtare të Perëndis. Prandaj nuk është gjë e vogël të ndryshosh ungjillin është një rebelim kundër Perëndis dhe kjo patjetër meriton dëshkim të madh. Ashtu si dhe djalli u rebelua kundër Zotit dhe mashtroi njerëzit, të njëjtën gjë bëjnë dhe këta mashtrues të mashtruar heretik. Prandaj mbi ta është anatema. Kjo ka qenë dhe është arsyeja që kisha mbasi i këshillon heretikët kur shikojnë që ata nuk kthehen atëre si një mas të fundit që ata të qortohen dhe vinë në vete, por dhe të shpëtojnë pjesën tjetër të kështerve, me murin ose pengesën e anatemës. Këta njerëz janë përjashtuar nga kisha, nuk kanë lidhje me misteret dhe kjo bën të mundur që si thash ata të vinë në vete, por dhe të tjerë të kuptojnë se ata janë gabuar dhe mos dëgjojnë mësimin e tyre. Por në fund le të lexojmë dhe vargun 10 ku na thuhet, sepse un tani vallë kërkoj të fitoj miratimin e njerëzve apo të perëndisë apo kërkoj të ju përqej njerëzve, sepse po të kërkoj atë ju përqej a njerëzve, nuk dy isha shërbëtori i krishtit. Në këtë varga, posu Pavli në thotë se qëlimi ti nuk është të përqej ose të pajtojt me njerëzit, por të i përqej përëndis. Ti përqej përëndis jo njerë jutë, pra predikoj hine përëndis në krishtin, jo atë që njerëzit duan të dëgjojnë, por atë që duhet të dëgjojnë. Ky ishte qëllimi i apostull Pavlit dhe ky do të jetë qëllimi i çdo predikusi, sepse fatkesisht biem ndonjëherë në një rrezik duke menduar se njerëzit mund të largohen, atëherë përpiqemi të bëjmë një predikim që të interesojë të gjithë dhe, dhe të na përkrajë. Por kjo është në dëm si të predikusit i cili nuk e thot fjalën e Perëndis me të vërtetë dhe mbi atë të pasaj ka anatema, por është në dëm i dhe atyre që nga të gjojnë, sepse vërtet ata mund të shprehin një miratim për çastin, por duke mos e mësuar ata të vërtetën e Perëndis, ata do gabojnë dhe ne do jemi shkaktar për gabimin e tyre dhe do jemi dy herë të mallkuar. Prandaj gjithmonë duhet të jemi të vërtetë, si përpara Perëndis, edhe përpara njerëzve. Pavarësisht se kjo ndoshta do na bëj të papërqyer të njerëzit, por do marrim pëlqimin e Perëndis. Ashtu siç e kishte marr edhe apostulli Pavli në veprën e tij apostolike. Dëgjuat komendin e letrës apostu Pavlit drejtuar Galatas.